Dhe me qënë se jemi tek sjarime, do doja që sjaroja edhe se çfarë do ndodhë me Jessin dhe Glorian. Me njëherë pasi të hapë zyrtarisht televotimin për gjithë pjesën tjetër të mbetur të fermës. Pjesë e këtij televotimi do t'jenë po ashtu edhe Roberti dhe Flori. Florin vjen keq që kthesh nga një televotim në një tjetër, ndërkohë që Robertit i mbaron imuniteti. Dhe pjesa që dua të sqaroj është që dy më pak të votuarit do t'jenë ata që do të përballen me Glorian dhe me Jessin. Ditën e hënë do të kemi një eliminim të dy fisht. Jo, gjë është e rëndësishme. A, Jessi, të shonë në shok. Jo, jam e lumë të shësjam vetëm unë, po më vjen keq që dhe ti dy fisht. Do me thonë dhe Gloria dhe jemi skuadër. Jessi, nuk e di se sa do zgjas lumëturia, kur të them që ti dhe Gloria veçanërisht do të shkoni tek fakiri ndërko. Se? Deri ditën e hënë. Se? Po pëse duhet të kemi më të vështirë se pjesa tjetër? Me që nuk dollet, me që nuk ishte sfit sonte. Sepse nuk ishit sfit dhe ishit dy më pak të televotuarat. Ta një mirë që së quam në shpi, po në thoni edhe pse të fakiri. Jo, se me... Më mirë në shpi, më mirë në shpi që sot se sa... Po ne të shkreta 3 ditë... Të presim më 30 fakiri. Me miqë tanë. Unë e shkreta jere jam bërë si asin në mëngë. Jam bërë si Chuck Norris i fermës. Forca, forca, mos u dorëzoni. E ke pas abonim 3 mujorë, Jessi. E ke si abonim 3 mujorë, them. Nuk është keq të fakiri, pyet Albano. Dyshe si? Tjetër që dalin më pak. Së është keq të fakiri, thot Albano. Jo, Gloria thot, dhe e kuptova, që thot me qënë se ne do jemi në sfit të hënën. Nuk e di anë dëgjojnë. Unë mendova që Gloria tha me të drejtë, me qënë se nuk janë në sfit, do jenë në sfit të hënën, i bie që të shkojnë me skuadrën tjetër më pak të favorizuara, sepse do rinë ke fakiri, kurse dy tjere do jenë kushte më të mjera. Tani, ti, Sonila, e pare, përkëtoj e kra, e para. Jo, jo, unë përkëtheva atë që ta Gloria. Atër, vendimi a gajtë është si pasoj rezultatit të televotimit të sotëshëm. Kjo është arsyeja duke qënë se nuk ju eliminuam, nuk ju quam në sfit, dhe keni njëra për të dyjave dhe tre ditë të tjera qëndrimi, do t'i kaloni në kushet disimot vështira. Në të kohë, dy të tjerët me të cilët do të përbaleni, do t'jenë rezultatit televotimit të së hënës. Pra, nuk jeni në kushtet të barabarta. Ja, në kushtet të barabarta. Unë e kuptova që nuk jemi në nominim. Ajo që ka thash unë, ishte që të paktën këto tre ditë, ne të kemi mundësin të i kalojme njerëzit që duam të e kishtë, se ne nuk bëm asë gjegabim. Këto tre ditë mund të ishi duke mos i kaluar fare me njerëzit e dashur aty në tërë. Po mirë, u të gjë më mirë. E pra tani, po shikojeni gotën gjusë më plot, jo gjusë më bërës. Mirë se do vinë ata është aja gaj, është aja gaj, ose ajo a gaja, dhe më gëtim. Ta qartësojmë dhe njëherë, nëse unë dhe Gloria humbim sfidën, ikim të dyja në shpitë, hënë. Mënyra se si do të zhvillohet sfida, do të përdisojnë, e ju lutem, a ka mundësi që të kemë qëtësi, Gloria, baby, vëmëndjen këtu, vëmëndjen, fëmi. Po ju thoja që mënyra se si do të zhvillohet sfida, do të përdisojnë në ditët në vijim, do të vi komunikimi zyrtar nga gaj, mos u shqetësoni. Nuk do mbetini me pikpyet jasë njëri. Në regull? Dhe Albano, edhe Albano të shedhe i kafe. Qëndrimin të këfakiri ndërko. Albano së në ka bërë një rëgjistem. Si janë tërdënuara që mos të dalin nga fakiri. Si ishtë që në i fakiri. Ato se dimre se nga fundit, në pjesë të fundit i marim vesh gjerat, Albano. Munde edhe tu bashkosh, Albano, nuk i dijet asë njëherë. Ka problem fare. Ti jem suar të fakiri fundja. Mund edhe ti këshilosh si ta marrin me sportivitet si status. Bësha ka, mu Albano, po qeshu pak, mu Albano. Ta jo, me mua kishe, thash dhe te gotave merreni me sportivitet si status. Jo, thash, ti mund t'ju japë këshilosh si ta marrin me sportivitet. Unë e marrë me mishe, me shpe, jam këshu njeri, u mi lumë dhërë në botë kërë më shonin dhe fakiri. Se keni den, duhet janë droni, e me në të vëni shtëpia e Albanos. 64 ditë në fermë, kam dinjur 34 ditë e fakiri, këshu që dhjem shumë kesh kur nuk jam ati. Nuk i dhjet, edhe mund të ndosh. Shalom. Gjithka mund të ndodhë, jetonin për më VIP.